اما بعد فلندريم دلادريمت لتقويمت مبارد عز و جل صلوات و سلامت يدرمي محمد عليه الصلاة والسلام باشر بشير عزود جل وعلا چوبتا مي فاميه لتي نشوط تي سي چر بسنك زن بجيزة تاتا سيرت باسوان دل ديتن جوكيم تدرو حضر نموطر يمينا لجراتنا تريد نواب نواب نكت ديش تبقوار تكتموه ترمزانت Jemi në natën e tretë në radhë që është prej nedve tek, që është presuar që në të vetë tek tjetë nota e kadrit, andaj duhet të i përmirim krahët edhe të bëjmë doa lutje sa më shumë, duke lutë Allahun të në bëjmë prej të pranuarve edhe të në bëjmë prej të liguar në nga zonë një gjenimin nëse eventualisht dikush me neve është në atlis. Dhe shpesh me pasërit në sejde, Dua Allahun ai me kafuun, tu hibu al-afwa fa'fu anni. Valla, ti e falis e do falje më falimu. Jemi në ligjratën e tretë në radhë tek cikli i ligjratëve të namazit e natës, të cilën cikli e kemi titulluar Këshillat e Urtakëve. E kom titulluar këtë cikli në këtë formë, nga se këta njerëz kanë qenë të meqëm. Këta njerëz kanë ditë me bashku mes dunjas dhe ahiretit. Këta njerëz, kur ka orë pyetja ahireti, nuk kanë lënë mangu kur gjo. Sa që nëse njëri për tyre i ka orë vdekja, apo kishme i orë vdekja, ka thonën nuk kisha ditë cilën punë me bua se s'ku mëllon të mirë punë pa orë. Këta e në taburën dhej, të cilët ka ditë me të bu miliona, do thotë, denar apo dinar, mirë po me gjithatë, kjo pasuri ata, nuk i ka lërgun nga rruga Allahot asë vëgjerë. Kjo pasuri, i ka bërë ata që t'jenë modest edhe të shpenzojnë shumisin e pasurisë të tëre për ta përhapur dhe për ta mbrojtur fejnë e Zotit e Gjellivarë. Êshtë një dytë më radhë e këti burit e madhë, e këti sahabiu të dëruar Abu Rahman ibn Aufit, e cila thënje mendojnë që duhet me mësu përmeq edhe me ufut në praktikë, nga se këta burra pak kam fulë, edhe shumë kam punu, ka dëshmu vepra atyre gjygon të por zemërbalsin e tyre. Për atësui Allah u tha për ta, radhi Allahu anhum, wa radhu anhum, Allahu azza wa jalla. Ishte i kinashur me ta, për një kusisht edhe ata ishte i kinashur me Allahu azza wa jalla. Thot Abu Rahman ibn Aufi, në thënjë të cilën e ka shumë ibn Abi Dunya, thot, ja habba dhe l-malu, asubu bihi irdi, wa të karra në bihi ila rabihi. Fëtë sa bukur je po i pasuri, apo është ajo pasuri, për mes të cilës pasuri unë eruaj nderit dhe dignitetin dem, dhe për mes të cilës pasuri unë afruan të Zotit Gjellewar. Normalisht të një në fjallë në shumë shkutër, por me i shikuar momentit kuranore dhe profetike, Por këtë thejnë ndoshta mundemi me mbajtë seminare, ndoshta mundemi me shkru punime shkencore, ndoshta mundemi me shënu ndo një libër për të shkuqit të mësime dhe punësit nga kjo fjallë madhura dhe gjimante. Kush me thotë këtë fjallë, a i cili ka të bu miliona pare, por ato pare i ka shpencu rrugën Allah më pasë dhe rrugën. Normalisht, na kemi thonë që kjo burë ka qenë zahit asketë, Edhe shpesha njëzit dini nga të më qështjet në emër të islamit. Se të kalumë ka posë djetarë në kone Abdullajbë Mubarekun, të cilët djetarë e kanë kritiku edhe Abdullajbë Mubarekun. Edhe i kanë thonë Abdullajbë Mubarekun, si ka mundësi ti e hoqë i madhi hadithit, të ka posë zotit bereqet të rëkti, si ka mundësi ti mi thonë vetës zahit, me shkrujt libër për zotit asketizmin e dynjanë, ndërsa ti ki shumë pare. A i tha, në një thënje të prahafim nga Abu Rahman ibn Aufi, tha që këtë pasuri të cilën une e të boj, edhe punoj për te, e të boj dhe punoj për tre arsye. Arsyeja parë me rujt familjen teme, me mboj, arsyeja e dytë, thot këtë pasuri të cilën une e të boj, thot e shpenzoj me prahaf fjallën e Zotit, edhe ndihmoj të ngratërve, edhe fukarave për mes kësaj pasurije. Do të mundohemi të zbërthej thënjën e Abu Rahman ibn Aufit, e cila thënjë tha,
sa bukurie më i pasuri, për mes të cilës une e ruaj dignitetin dhe nderin tem, dhe për mes të cilës une afron të Allahu Azze wa Jalla. Dhe shumë pyetje i lindin njerëzit në kohët e tyre, si ka mundësi ki njeri me shfaq dashurinë ndaj pasurisë, ku shpeshë pasuria dhe me qenë bumerang për neve raport me Zotin. Si ka mundësi ki njeri kërkon asketi më i madh në dunja, aknei ku e lavdron pasurinë edhe po fol fjalë të mira për pasurinë. Çështja e parë, fa Abdulrahman ibn Awfi, sa bukur je më i pasuri përmes teje e ruaj nderin dhe dignitetin tëm. Dhe nderi dhe dignitetin në Islam ka vlerë dhe vetë posaçëm. Nderi dhe dignitetin në Islam ka vlerë të begatshme, nga se njeriu kur punon, kur e kërkon rizkun, nuk ja ulë vetën me lutje të tjerëve. Nuk bëhet vepër e të tjerëve. Dhe kjo është me ujt dignitetin. Nga se të ta shumë një vijem që lypja është haram në Islam, përja shtu në disa raste me të caktuara. Sa që ka thënë që përzerën të mirë, rahimullah. Muslimane e bon kapull me mbledh të coftina me hungër, ma kapull dhe nëse sa mi azdojnë dorën të i kuj pare. Për shka ka thënë të mirë? Që neve në duke të shtafëdhje e rronë për këtë zëmanë. E ka thonë nga se ka nga transmitime që njëri që mësuhet me lyk edhe më boj i varu prej njerëzve, ki njëri ka mori gjohë para Zotit pa me shpesh me njështra, ko se nikur. Dhe ka më njohë për njerëzve pse ka një gjohë Zotit ke gjenja për shkak se ju ka lyk njerëzve dhe ka haru me lyk Zotit. Ka Allahu e ka njohë sot në hiret më shik njerëzve. A dhe për i ka mesram e ka kundushu lypje. Ka nga njerëzit me lytë të pika me zanë, pasi një sabirët. Je tha, qka ki të shpia? Tha, ka një qeve dhe një botë, bidi ka në qikë. Edhe pika me zanë, blejti një pjesë të sakicës. Edhe tha, ku shpia blejnë dhe bishtë, tha, unë një rasullohë. Je tha, shkota shpuno, s'ka me lytë. Për i veli një arë puno. E dyta një sabirët, tha, po du me lënë të rëshikini, pasurin, po shtetin islam. Edhe tha, po du me lënë krejtë. Pika me zanë, tha, jo. Mos i dhe andarët e familjes me lypë soka, e ti me ka zhukë me rikne. Ka arë dhe ka thonë pelot gjysë në kajurë. Ja, rasullë Allah, plesovat të shirë për të mërënë një të retën. Tha në regu dhe e thullë thullë, o thullë thullë këtirë. Një të retën, ama dhe një të retën, shumë në nështë të ka. Ma mi lej e vlatë tu, edhe një pa tua dhe mbesa tua, pasanika dhe bosa, se sa kënej me më mirë institucionet fetarë, e kënej me ilonën, fukarë dhe familjen, një për nëbesat të jenë vajzët në motën e që në motën. A dhe kjo është balanci islamit. Për të syje, dhe nga sa ka thonë, dora e cila jenë, është ma me vjetë a Allah vasë në gjërë, se sa dora e cila merë. Dhe dhe kjo Allah të saka jetu, edhe me eke, edhe me dine, me këngulljet madhe e ka këndushtu lypjen. Se ka thonë është në qimim. Si të konë muslimani me qenë lypë lypës, dhe lypja ndaluhat është haram, përveç në tre raste. Raste i parë ka thonë djetarët, është kur është pykje borgji. Ka poshtë ha, edhe ka afatë saktur. Po flasë për borgj i laqët, borgj pizore. Kjo borgj për luksë dhe komoditet. Nëse njerëzit e ka kuptu që ka për muslimani me dërgonca, edhe ta është mullim i ly. Po flasë për borgje e ka hakë me marë emri borgj për i me. Këtire, në këtë rast, nëse se në la borgjë dhe s'ka i mjës me la, dhe friksuat me kjo probleme tjera kjo borgjë, ose me ju po kamat, atër e kanë thënë djetarët kjo njëni dhe urë me ly. Rast i dytë është rast i smunjeve, apo i laqeve. Rast që, dhe thot, u shpeshtu kove të fundit. Edhe rast i tretë, kanë thënë djetarët është me shpagu, një dije, një kefarat. Shkëfar shpagimi, po shambo, me kuon shtetë islam, e këmë bëjmë një njëri pa të drejtë, ose pa të drejtë. Edhe familje ka thonë, gjakim të apojmë halal, ama njeve në kejmë borshë për djallin tonë, për nipin tonë, qikën tonë, besën tonë, një që një tarë njërë, për shëmë. Për më tonë njëri, që e ka rrëmë në 300 euro, kur kë njëri ka me pagu, të thotë këtë borshë, kur kë njëri ka me pagu, këtë gabim që e ka bu, se me do njëzë që të ka falë, filanit që e kivra, djarën e kivra ato, edhe gru një mesinit. Ka arë dhe regullat tjera të cilat
shumë njerëz do thonë nuk i rin dhe nuk i fusin në praktikë. Andaj Abdullah ibn Mubarak ka dashur të tregu këtyre njerëzve që parja duhet me qenë kauz, synim i muslimanit me e fitu parën edhe me shpenzu. Jo me grumbullu edhe me bloku. Asë mos me mos zekat, asë mos me mos zekat. Nga se atëse kërë për gjëratën e kalime që ata dhe cilë të sejarë një zekatin e stolinë të në harin, ata kanë më të dhërë me gjëhen të në gjykimë. A dhe muslimani fitimin e mazhjës e bon ka usë ti, mjetë kërësur me më hafin e Zotit, e fiton për me arqu, jo për me rujtë. A dhe këtu e dalimi, mes muslimanime edhe jo muslimanime. Ka edhe pra jo muslimanime të cilët japin sadaka lëmosh, por atyre nuk pranohet e Zotit, a maketu një Allah, po shkak drejtësisë e ti, u arshtot atyre pasu një që në sadaka, jep shëndet, jep një edhe shumar. A muslimani me këtë pasuri synon me e rrujt pasurit të Allahu Azza wa Jalla. Për para më ka pas banka islame, sigurta me rrujt pasurin. Pasuria është rrujt në mërqypa, është fut thellë në tokë. Dhe i përgajin në rajmullar ka thonë kush doje me rrujt pasurin. E në muskullot me shtina për tokën e mërqypa, ka thonë pasurin ka mësi me jalon zotin të rrujt. E kanë për njerëve si ka pra mundësi zotin me të rrujt pasurin të rrujt. Tha unë e jakë sa të ka e sara që binë zorë për ato para, Allah më në këthanë shumëtishë. Shka i bënë kjo? Inë në Allah e shkara me lëmine e në fusanë, ma u alo me në lëmë në gjemi. Kjo i bënë në më të rekti me Zotit, me pasurit tonde, a pasurit në kështë i ullet, kjo ka në Zotit, edhe krejtë të shumët është i Zotit. Ama Allah ka blejë pi njerëzve të meqën këti umeti, edhe trupat e tyre, jetën e tyre dhe pasurit e tyre, këpim e shka, me gjenetit, qka i bënë kjo? Kjo i vjen kur dojë të kush me ta qitë dorë, edhe me muslimanit para njerëzve, i ki pas bashkë të kuna 5 njerë. Edhe a i përdo me të shumë para drus tonde, para familjes tonde që ti e ki lau bashkë me njerëzve duhet të shkama, mas dalke ta qonë një zarë. Sa pare me ki pas të qash një tjera. Ok? Ki ti qonë 7.000. Thët, 6.000 euro një jem ka që njerëzve, se ku ma lau bashkë edhe 1.000 euro qastit i njerëzve. Jepi t'i shka, me pi që avajt e kalenu dhe prejnë. Kova hapërë. Shka për vjenë kjo? Shka i vjenë kjo me nëjë? A ko kësi njerë dhe jo? Sënë përcjela. Dhe sëmërja është, qështu e Zotit ju në shemblë në majlë atë i dhe kënë Zotit. E mora shemblë dykush, dykujt i ki poshë 5 njerë, 6 njerë. Edhe ki datën e këtimit me 5 njerë, për shambull, prillë. Edhe ku t'jen 14 prilli t'i ki 5 euro në gjep, edhe i shku në vlau tonë, nesër e konë këthimin e borqët më vjenë marrë me shkujnë. Edhe i t'i bjenë 2.000 euro shtesë, thot nesër, bonë më ka shqeqerë dhe që, po ma këthën borqët i mundë. Kjo është me të gjithë dronë dhe në ngritë. Mi ka zu, vlaveton që ti ki vlerë ma shumë të une, si kjo njetër, sot është nesër sështë. Një i misa avive e ka kua në gjemot, s'po dhe në gjami, për para mos me dojnë vaktët mi falë gjami, ose i kuat një safir, ose i kuat një smut, ose ki fillu më bu më nefik, Allah i në mërët. Nëse ka shku dita se ki falë një vaktë gjami. Edhe një për sahabikës po vjenë gjami në disa vaktë, i rronë sy kjo për jam e lesra. Dhe i thati për shi arra sura va, unë e ti arë sy në se s'po dhe. Pse i ka filanit shumë borç për jenë marrë me dojnë gjami për atin. Tha subhanallah, subhanallah, vladjen më buq me dojnë gjami, përshka këtë ndihemi, dinarit, Allah falem, ka shku të dira, tak, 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 thot, o na, thot, ti përses për dojnë gjami, firmu mi dojnë, tha për mirë, Allah e marrë, e ty e shumë dhe marrë, ku marrë, për mjetë të do të mirë, në një kibohë, s'pa konftyr me dojnë gjami, ty, tha, laj, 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 përshka këtë përshka këtë dojnë gjami, o, vëmën, ki lot që e ki qitë ti, sot vlerë për mua ma shumë, se borë gjotë edhe milion që i ki. Halaj e ki! Pasta i përmë shumë me, të reguat me një rast që, kam pas borë në 2 djemë, 2 vlasni. Para mëmëri kanë shumë e kalon, borë që i qitën, asë njën se ka di që i borë që i më kalon. Të doshë njën i reaksu borë në tjetërit, se ka di që Allah ka thunë në hadith kuci, për drejtë sa robi është ndimën, e robi ta punë ka shku në gëllohë, po që një qitët asë këtë dinë, kur ka arafati me këtë i po
برجين كي شكون تاع الهلال كي تاع الهلال كي ضغط تقالوا له شوف له شوش كي جي ضغط والله يبغى يتقال شكون راه يقول له شو شنو يقول بولا تاع مغيب تسيلا كان شيكو باسوين ليتر كان فيتو يوم يتو مكنوش يوم شفريبش بوا كان فيتو باسوين من دي مو تتير برداسوية كان فيتو باسوين الله وشون باساني كان كيومن مو كويديس بربوك تديد غرفو اي كان بيت بيقى ميزرا كوشش مسلماني ما يليه فبيقى ميلا الله انفعهم للناس مسلماني ما يليه تيجون يا الله ما يتير ما يكبيش من نفسك شكون اتو نيلو كيت بوش شكون تو ياك دي ياك كيت مول شكون تو ياك دي كيت مول ياك ريت دو كيوش مسلماني ما يليه كيوش مسلماني ايدال شو شتو اگر كوبتو صحابة çështën e pasurisë. Gjithashtu të kaluar, u ke shkuptu kjo meselë dhe hala u ke shkuptu. Në kuna u dhejnë Mubarekut, thamë që kjo njerë u kërë në hadithi madhë, po dhe ka posë e babë shumë. Edhe ka kritiku që gëmatit pëse një përshkuar për shemë. Në Kosovë pindimo njerëzit, a këtu ki kërë kolla njerëzit, ka nevoj pindimo të ndë. Ka thonë pindimoj atë me sa në të dhe veç ata dy jonë që e përhapin finë, s'ka tjetër, e su në lejshë për ndimu. Edhe i thara, po më thakoni për i gjithë? Gjitha të vëligjërave dhe i kalzove, ahireti, ahireti, ti s'po ti më nërë me fitur pasurin. Tha, subhanë Allah, kini ke shkutu i s'kjate. Me kritiku të dikem se do të bujë pasu, për mes asë e pasurin me përhapin finë, e zonë të është e dalu me fetarishë. Tha, da, kemi njerës, Filoni për falë 5 vakte, po lepe sa i s'kutim përnoj, të kumë vesh pare, pare, pare. Po, a i përgatë dinin. Pe përgatë dinin, projektin. Pa pare, përra më të plej, kjo gjami e kukur si shbo. Kjo gjami me lafë e zbojtë. Ka kushtu gëtë e 100 milion euro. E që të pasani ja ke përgora. Andë e kështu muslimoni, a përgatë pasoni ka usë. Jo mjetë, një ngullë fëjnë dunja dhe më mos me te kur. Por e bon pasurinë se vetë që për mes kësaj pasurinë, Marik në sinë Allah të zëvëgjë. Qysh marik në sinë Zotit? Me dhënë se kati, me dhënë se të ka. Për të shuja, gjeneti ka të dyrë. Njëra për i dyrë o gjeneti është dhe dhe se kati dhe se të kaos. Fë men kene min ehli sadekati, duhje min mërë i sadeka, për më jasar. Kush është për e tyre që jep se të ka, ka më thirë nga dhe dhe gjeneti dhe dhe se të kaos. Andaj, ka pasë dhe njerës ka lukën që, kjo nuk është Mund është me thonë kjo është qështë personale lejt e jemja. Së përdu me fitu shumë pare, së përdu me fitu shumë autoritet, së përdu jam është kapështë. Ti bon e punën, e së në tjepë zotit, bërqet është punë e zotit. Ama me thonë që mune po izolu në shpi, së po vishë në buku, së po punoj me fitu pasuri, se pasuri është e keqë, pasuri e kështu, gabim është. Kjo s'ka të bëjnë me islam hiqë, se njetët më të mirë të umetit, burra më të bëjnë, Abdul Rahman ibn Auf, Abu Bakr as-Siddiq, Talha ibn Ubaydillah, Uthman ibn Affan, Abdullah ibn Mubarak, Imam Abu Hanifa, Layth ibn Sa'd as-Sahmi. Kan qenë dietar më të mëdhaj, askatët më të mëdhaj, ama jepun e milionerë. Si ka prej bukta pasuria më të milionerë, do të dhja. Imam Abu Hanifa, e dini rasë në pashenë zhumicës, e ka poqe e Ebu Yusufi ku ka talentë. Edhe normalisht, se si këmë sus, ku ta shumë një talent dhe një nëzantë si vjeti, ka qëtë me josh, me loni pasars, me loni njerit hajrit, vendit vetë. Edhe dhe Ebu Yusufit, po të shofë që je shumë i meqë. A po në më arë të do të vjetë vojzin të. Tha unë e vjetë, po problemi se baba së punonë. Unë jam i vetë me antarë familje që punoj, edhe ka regullimin e uërë me sahatëve. Tha soj me rrë, a qefa që kashë. Pisurët kërën e të paguji, ama ku kush më të një veshë për tjë dhe zotë. Paramanoni, baba vete ka qëtë e për Jusufin punë, me i regullu sahatët, sahatëgji ka qenë 30 jetë, edhe ku kush se ka di që e Muanifja ka financuar për Jusufin. Edhe kur erë puna më smuë e Muanifja, talepë të afru nga Zuferi, Muhammed ibn Hasan e Shejbani, që të më radhë, edhe i thanë, ti e për nëzatëve që pas shumë t'i ikon afra Muanifës, me ndonë që ti e mëritor me ullë karikën e Muanifës. Ti me zëvancu këtu kështë ma. Si do qoftë, imam Abu Hanifa, Allah në qoftë, si kejtë kërjesë e Zotit në shiojë i vdekin.
edhe Ebu Jusufi e morë e lojnë i gjenazën. Po para se një anis me falë gjenazën e pastaj me vërgosë këtë djetarë të madhë, tha o burra, tha e kom një sekret, të cilin sekret nuk e din për kush posmi e Ebu Hanifës dhe Zotin. Tha që ki me të humë, që ki njeri para meje që ja falëm gjenazën, që pëdëm ja me vërgosë, dhe ka bo një punë që une nuk dhipë më tjera, përshë në ka tjera për temë më kalëzojë. Thotë, këj muë e më ka finansu 30 vjetë me stipendi, me të vetë me në qëllim, une mos me metë sa haqji dhe bravarë, po me ardë në ketë kuë pas dhekjes ti më bo njëri i lirë djetarë, që e pasoj i karlikin e ti. Ashtë gleve se ka ditë, ashtë kur kushin se ka ditë që e manikja ka më këtë. Ama që që bua manikja pasanik? Zotë i dhe zhuarësi, Ebu Hanifës me në kazu neve që presionin që e kiti hoq, profesor, pësus, mjek, nuk të pengon ty me mund një biznis jetër. Kjo nuk është mos mundimi në bimë, në kundra zi. Me bo pasunim mos mundoj i marrë për njerëzve, me ruj të një tjetë që shtarëve, apo të rëhmanë në nëmfi. Sa arbu kur je moj pasuri, për mes të e eruaj të një tjetë dhe ndirete. Allah. Tha një buku, edhe Marika i pati të më tjerë, edhe tu po biznis të rekti, e përcel një djetar, o gjiljetër të hadithit, Amir ibn Sharahbi e Shabi, rahimullah. Po kom për djetar, përbaj. Edhe peshe të përbani për sinqer, gjoni i miri, drejt, tiri, inteligent. Tha, bolë ma, fëmë qëtu pak. Tha, urno, o gjiljetër. Tha, për të thonë një fjallë. I kaj tje? Tha, i Kufës, Bagdad. Tha, për cilit grup je? A për devijumbe, a për sakrave? Tha jo për atyre që e besojnë Zotin jo Muhammed dhe Zem, se kuarën e qërë e Zotin, se që kërën që më radhë, e tha, po të thonë një këshilë, edhe në gomish ka për thonë. Tha, nuk për thonë me ndalë të rektinë. Vesh një se për të thonë, po të shofë që je i drejtë, si qërë edhe dhe legendë, bashkoja të rektisë edhe një periud sa këtu me brenda ditës me mardije, se dhja të konë ndeshën. Edhe po të shofë që je njëri meqën, e po anik e do, që kje fjallë në ngullit në zemë. Shukon i sa ndikon fjallë a mirë. E a thonë nga i moment filloha me i djekë me gjithisit e Hamad ibn Suleiman, që ka qenë pësus i vetë, dhe i sa e po anik e rrë djetori ma edhe business meri ma. Pastaj lejti për sa dhe sërmi. Pra mëno ka qenë djetori e gjithit, ka qenë shetë i rrë. Edhe nuk ka shku njerët me mbrellë zekatin, për porës ka vetë tyje, e ka organizu shtetë islam për shembo. Ako nuk i burimin, ka thonë shumicion, datë më pasanika që kam pore për zekat. Edhe ku ka orë kruaj e zekatin, i ka shku shpi. Edhe për grumunim, edhe për porën, edhe për altan. Edhe ku kërë mblirë gjemati me mblirë zekatin, njëri për aty me tha, ati shka. Në Gjip kina shumë bizismena, ama njëri në kina milioner. Cilë është taj? Lej i bënsak, e sehmi, rahimullah. Thotë për shkojmë të ki, ki e lorë të rëmës, po dhe ka pare shumë. Sa që thuhët me statistikat e kësutit, ka pas hyre dalje, vjetore 7 milion euro. A ka në ju marë me të këti e di shumë mirë që ka nëmonë hyre dalje. Të pas të asfaj ka nëmjet nuk e di e ka nëmjet. Ama hyre dalje, bizni e qatë nëmjet 7 milion euro. Kur ka shku të ki e djetar, unon i shka kini ardë, tha kena ardë me mlenë zekatin edhe di që tisë në edhe duar bosh. Ki pasunin, busjeshtë me një busjeshtë të letë. Tha s'kon, që shmare, s'ki pare ti, thot nëse ti s'ki pare, s'ka s'ka përmush në gjithë pare. Thot pasha Zotin, desa i edhe thot, pi vjetin ku mëna të rekti, pata miliona pare në gjithë, okej, okay, është në lafë karamë. Allah, ka arë me du në gjithë, sa që kërë e vetë nuk ka dorë me brinë me thesë, se për i vetë pare shumë, për shka me pare, as një dinar në gjithë se një shumë. Kuj kime në pare me burë, thot dhe Allah, ja thash një karamë. Ku me guzu se me shku të kratë e sotit, mi thonë, vallaj ti mua du dhe rrugë vëse, ku ha që të barë. A ku sa më kujtë e shpija, ku shku të guzu. Hajnë kratë për barë i kanë zinë burën, jepë së të ka, burën e dëroj burin, së përroj haram shpi. Pra të shqe, pasaj kanë linë njës të baj, të cilët e kanë qurë për barë këtë umet. Gjithërështu, shvëzimi i pasuris, du të me ditë edhe njëtën për shka jetë na do të bëjmë rregull. Edhe burimi ku çon savole, më shkon punë, edhe ta jasa, edhe shkasia, edhe novi. Ku çuash punë me shku me bodo, me valla.
Unë jam të shkum të më punu me një priskin, me rujt ndjerën e familjës teme, me rujt një tjetin tem, edhe me mbrojt edhe me përhafje të mëto Zotë i Madhë. Shdo të që shkum punë, kisë e vahë. Pegamera e sanë vëritë e të lejtë me shumë të vetë, e kam po që një sahabi ka i rishtë atë islam. Edhe praktiku si islamin, po edhe ka u kun i shdërgjela. U kun që u kun përdori shkapë. Edhe pegamera e sanë i ka të dëgju sahabi të folë. Një e për ty me tha, ki njerën i pasbot dikat namazin, gjamis, kejt vaktet. U paskon që shtu i shdërgjela, në islam, ki njerën i kishbo shumë hajë. Edhe pejgamberi sa i pengoj kjo fjallë. Tha ojë u gjema bojë njerës. Ky njerë e tha është të kohë dy sevape. Se jarë së plëdo, thotë pas që kjo është me të përrapi islami. Së pandarë të punu në atit, edhe i konë hizu të atë islami. Ky njerë e bjem punën që edhe atë sa kësën që e vendohës të gruja ati, me fitu së da ka. Tha Allah u i shkuë të sevapë, që njesët njave, mos një asgo dorën të gujtë, mos më mërë mëjtorë për askënë. Nga se që shtonë, lypja në islam është haram për posë në rastet të caktume. Gjithashtu prej qështjeve të cilët i kanë cekë djetarët, është se njerët të cilët ju vi njerët me lypë. Përshë më sajë që ndodhë të një problem, kur vjene filan ka tundi, përshë më zhunisë, na i thonë qëtë e filonis e tjerë. Sofjane Thëmëri, së konë shumë pasanek për e kanë ditë njerëzë që e ka dorën e shlirë. Edhe sërë që kanë arë fukarat, me lypë, i kanë thonën, erdën fukarat, ki ka shku me gzim, e ka pasru atë që ka posë mja dhonë. Gruve të i kanë thonën, Allah, Allah, thotë ti po gëzohesh ma shumë që pindimon fukarat, se fukarat që përta mërë dimën. Edhe tha, o ju të cilët po vini me në marë gjunohat dhe me në pasru për e gjunohare, mirë se vini në ndërruar dhe në ndërru mjurë. Edhe kur si kam kushtu njerëzit, asë Aisha radiallahu anha, kur nuk i kam kushtu njerëzit për shemë, ka artë kush me lypë edhe e gjenu 5 euro, edhe e njës një rendit, qëre, të ku mund 5 euro së në ka, dush me bo doa për mu, dush me bo doa për në teme, dush me bo doa për ato, për ato, për mund dhe janë zjerë ato 5 euro. Aisha do ka arë, dukush me lip të Aisha, ja ka dhonë edhe ushqimin e fundi që ka posë shpirë. Edhe ka thonë shëtëtorës, mos ka po mi obligu me doa, nëse ata thonë tyje, Allah i shpërblef, ti thu amin edhe jube. Edhe thënja fundit e Abdurrahman ibn Aufit, tha, përmes pasuris, unë e leje që e rrugin djerin tem, dimitetin tem, por edhe e knashti Allah azze o qenë. Qështë e knashtë do të njëri përmes pasuris, me dhonë zekatin puneve, me dhonë sadekat, me kontribu për përhapjen e kësaj feje, me kontribu në ndërtimin e shkollave, shkollimin e studentit, ndërtimin e xhamive, spitaleve, dhe krejt të gjëra me lejen e Zotit xhelalu ala, kimi gjithë për Allahu azza wa jalla. Në të kundërtën, nëse pasuria bëhet sebeb, me të bëhet arrogant si Karuni, si Hamani, ty na është nuk të gëlltit toka pesë gjalli, po ka me të gëlltit varri kur ti ishte brenda. E lusë me Zotë Gjellë Meshanë që Allahu të bëjë të dashur besimin e te, Allahu në bëjë për atyre që e kërkojnë parën për mëruj dignitetin dhe ndihmën e tyre, për mëruj familjen e tyre për dikun të varfra dhe në përhap këtë fejë, dhe lusë me Allahu që shdo dinarë dhe shdo cen që e fitojnë ka filloj me Allah, me halal, dhe t'jetë Allahu azzam u gjekë i knashur me pasurit tona. Zotë dhe mësmini, alhamdulillahi, rabbil alamin.